2025. Një bllok të madh me koshera bletësh. Punë mbarë ju. Mbarë paç. Sa koshere kemi gjithsej këtu në torë? Janë rreth 180. 180 koshere. Këtu, me një fjalë kullotja është ke fshesa, më the. Fshesa. Po, vetëm fshesa ka për momentin. Vetëm kamerën ta kthesh ti nuk shef lule tjetër. Sepse ju të gjithë, me një fjalë jeni grup, si grup shokë kështu, keni marrë secili mi ka kosheret e veta. Po, po tjetër. E ke këtu ngjitur fare. Ëh. Kjo është shumë e mirë, ë? Do të një mjaltë jeshil. Bën mjaltë jeshil. Ë, shumë mirë. Po vjeljet ju i keni marrë vjeljet, ë? Jo, për 15 ditë, 15 tetor, 10-15 tetor fillojnë vjeljet. 10-15 tetor fillon fillon vjelja. 10-15 tetor fillon vjeljet. Shumë mirë. Mirë, unë ju uroj atëherë që të shkoni edhe një grup sa më i mirë kështu siç jeni ju, e t'ju vejë mbarë. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Këtu keni jeni si grup shokësh, ë? Grup shokësh. Keni sa koshere bletë gjithsej? 180 nuk i kemi numëruar. 180. Këtu kryesisht tani si lulëri, çfarë lulërish ka këtu? Nuk e vetëm lule fshesa. Lule fshesa? Po. Afërsisht kur kur do që të vi unë provoj dhe mjalti, kur do hapen? Mendojmë nga 10-15 tetori. 10-15 tetori. Ti komandant bashkë me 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 torin këtu dhe bashkë me këtë komandantin tjetër si më merr më bëj qefi që këtë bashku të gjithë të majtë të djathtë dhe keni ndërtuar këtë bllok. Ja komisarin këtë bllok kemi ndërtuar. Këtë bllok me fjalë. Jo, jo, shumë mirë. Biles më bëj qefi që unë do i bëj dhe një video pastaj këtij të çunit më tan me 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 me, me zojt e detit. Kjo është ku ta gjesh atë që në fund duke u bashkuar. Ne kemi shok dhe çun mirë. Shumë mirë. Unë t'i uroj herë, u shtofshin sa më shumë si puna juaj dhe Kimi, ai na ka bashkuar ne. Me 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 djathë ai na ka bashkuar. Bravo. Jo, ti rrofsh dhe suksese ti. Ju uroj gjithë mirat atë. Gjithë mirat. Respekt. Respekt.